E bija e ish-Presidentit të vendit Ramiz Alia ka dorëzuar në Gjykatën e Tiranës një kërkesë për lëshimin e deklaratës së pasurisë të atit të saj. Si për ironi të fatit, gjykatëse e qeshtjes, shorti ka përzgjedhur Fatmira Hajdarin, bashkëshorten e të ndjerit Azem Hajdari, i cili ishte një nga promotorët kryesor të rrëzimit të ish-Presidentit Alia. Pretendimet e Zana Hajimusaj, Alia, janë ende të paqarta, por i sigurt është fakti se familja disponon pronat të paluajtshme në Tiranë. Madje, zotëron edhe 20% të një pallati në një zonë luksose pranë shkollës së baletit në kryeqytet. Vet Alia nuk ka patur ndonjë pronë, por ai është bërë automatikisht përfitues i një pronë të rëndësishme në vitin 2008, kur fisi i bashkëshortes së tij, të ndjerës Semir Ramiz Alia, fitoi gjyqin për njohjen e një prone në një prej zonave më të lakmuara të kryeqytetit. I ndjeri Alia rezulton bashkëpronar i një pallati në zonën e bllokut në kryeqytet, ku emri i tij dhe i fëmijëve të tij gjenden në certifikatat e pronësisë për një truall 900 metra katror në rrugën Femisokli Garmeni dhe kanë përfituar si pronar të truallit afro 20% të ndërtimit. Ligji shqiptar parashikon se trashëgimtari mund të kërkojë me padi nga kushdo që posedon tërësisht ose pjesërisht pasurin trashëgimore, njohjen e tij si trashëgimtar dhe dorëzimin e pasurisë trashëgimore dhe të pasurisë së fituar me anë të saj.